Zonja Shpresa i bashkohet familjes Leka sonte për të festuar krishtlindjet. Më tregu pak e dashur, si ndihesh sonte që do t'i festosh krishtlindjet me familjen Leka? Unë ju përshëndes një herë, gëzuar krishtlindjet. Gëzuar. I falenderoj familjen Leka. Jemi njohur në kishë. Unë këndoj aty. Dhe të gjithë më dëgjojnë. Por marrë edhe fjalë shumë të mira në fund. Është një aleluja që këndohet Zotit, por shumë e bukur, shumë e ndjerë. Unë rjef nga një familje e krishterë, ortodokse, në breza. Po kur të them në breza, gjysh tër gjysh, në më thënë, edhe familje tona, si që kanë ardhur. Babi tim ka kënduar kapsalur në korin e kishës, në korç, këto të muzikës bizantine i kam mësuar në Greqi, se kam patur gjyshin. Rjedh nga një familje korçare, nga të dy prindrit, dhe nga mamaja dhe nga babi. Unë i kam përjetuar krishtlindjet edhe në kohën e monizmit, kur atëre kur feja u pezullua, dhe çdo zakon, do më thënë, bëshe në mënyrë të fshet. Dhe në kohën e monizmit që umbyll feja, ne i bënim në mënyrë të fshet. Dhe ajo që, do më thënë, më ka bërë përshtypje, do më thënë, e gjente mamaja mundësin, që ofë në kohën e pashkve që ngjyeshin vezët, ne do t'i çukisim, që të bënim gëzuar me vezën e kuqe, dhe ato lëvozhgat e vezës, mamaja do t'i dishte përsëri në zjarë. Që dhe mos i shikonim, dhe porosia me madhe, muret kanë vesh, sepse lakoheshe në kalupet të tjera. Ka patur zakone, për shumë, që më përpara ishte shumë e vështirë që të bëje krushqi, për shumë, një ortodoks me një musliman. Po, kjo është e vërtet. Apo një musliman me katolik. Pra, dy besimet e ndryshme me, të bëhen bashkë, të kryojnë një qitë. Edhe unë gjithmonë kujtoj, dhe më thënë, atë të mamas time. Edhe thoshte që nga që është, dhe më thënë, e ka patur si zakon dhe nuk e u shpëndot. Biles edhe unë, dhe më thënë, që jam, dhe më thënë, fëmija e prindrëve, dhe më thënë, e dua këtë gjë, dhe më thënë, që ortodoks e të bashkohet me një ortodoks. Me gjitha të mamaja thoshe këshu, që pale të më marri ortodoks, se djali të më marri një mistrimane e bëj vetun ortodokse. Unë shkollën e mesme dhe të lartën, i kam bërë shkollë arti. Kam bërë liceon artistik, kam bërë dhe konservatorin. Sa të mbarova konservatorin, unë e mërova në teatrin e operës dhe baletit, ku kam punuar një jetë të tërë dhe tash e kam dalë në pension. Mirë po, ajo që më ka ardhur më keqe dhe e kam përjetuar shumë, me lotë në sy, se kam dalë 28 vjeqe, sepse është një logaritje, dhe më thënë, artisti nga që argjon shumë emocion, preket, dhe më thënë shpet, dhe çdo gjë e bën me mushkëri, është krahasuar në atë kohë shumë bukur e kam bërë krahasimin, me minatorin në kanë krahasuar. Dhe më thënë, sa e vështirë është puna e minatorit, dhe më thënë, aqë është e vështirë, se këndojmë me mushkëri, dhe emocionet bëjmë punën e vetë. Ma më gëzojnë, dhe më thënë, vetë fakti që unë, dhe më thënë, jetoj, dhe më thënë, shumë e erdi jeta sociale, tashin në pleqëri, dhe më thënë, më ka ardhur një qike vështirë. Kam umër më shortin, nuk kam fëmi, kam punuar si tash një jetë tër artiste në arë, dhe nuk kam shpi. Unë jetoj me qira. Jo nuk e një një shpi. Nuk kam një shpi. Dhe mbështetjen kryesore e kam patur nga kisha ortodokse. Gjej rastin t'i falenderoj, pa fundësisht, jam i njohje. Dhe them, do me thënë, që kur të më vide dita, dhe kam thënë dhe kam trumentuar, që të vide dita që unë do mbyllë sytë, dua të dalë nga kisha. Për moshën që kam është shumë e vështirë, po të kisha të pak të një shpitimen. Që të mos lëviz, se për shumë dhja me qira, por të vjen tjetëri dhe do të më din, unë është e katërt ajer që ndroj shpi. Se vjen do të ashes, më shprona ime, më din, kontrat nuk të bëjnë. Dhe unë basi, jo vedhëm një sërë kombesimesh, e kupton, por kam është edhe egziston dhe ajo frika që e vetme në shpi. Ku me ndonë se gabove?
gjatë jetës tënde? Ka një gabim që mbase sot do të bënte të mundur të kishe shtëpinë? Unë kam qenë, domethënë se erdha, domethënë u shkollova, u martova dhe gjeta prindrit e burit bashkë me burin në shtëpi që ishte e dikujt tjetër. E kupton? Dolën pronarët, neve ngelëm me gishtë në gojë. Dhe shteti nuk ka fuqi që ne të na japi shtëpi. Çfarë mendon shpresa në fund të mbrëmjes? Në fund të mbrëmjes tash edhe friksohem, sepse më del nuk gjumi natën dhe mendja shkon gjithmonë për keq. Mendon, dalë, si do gdhiem nesër, shqyr që u gdhiva, falenderoj Zotin, e kupton? Por Zoti na i ka shkruar kur e kemi, po prap frika ekziston, dajtë më tepër një femër. Me gjithë atë, dhe më thënë, dalë aty, dhe më thënë, si përfundimi. Ja, sot jam eftuar ke familja Leka, ke Eltoni dhe Rone, edhe jam e knaqur, jam e një me lumëtur. Shpresa, ke besimin se një ditë do të kesh shtëpinë tënde dhe do ndihesh e lumëtur brenda mureve që e di që të përkasin të... Pa. Kam shpresë dhe jam e bindur, kush do më dëgjoj, do më thënë, jo se do të më mëshiroj, mua më takon me gjithë kuptimin e fjalës, një grua artiste e vetme, pa fëmijë, nuk e di, shpresoj. Le të shpresojmë se këto dëshira do t'i bëjmë realitet rafsh, për ditën që vjen dhe le të festojmë Krishtlindjet bashkë. Ajta, ngrenë gëzuar. Lëtoni gëzuar.